Brigatat italiane të zjarë po vazhdojnë të luftojnë me zjarët ndërsa meteorologët kanë parashikuar temperatura jeshtë zakonisht të larta për ditët në vazhdim. Mediat venda se bëjnë me dje se rajoni më i prekur është a i Sicilis. Kryetari rajonit ka bërë me dje se përshkak të situatës të kryuar nga zjarët ka shpallur gjendje në jeshtë zakonçme. Ne kemi shpalur një gjëndje krize dhe emergjence për gjasht muajt për shkak të zjarve serioze që ka ndodhur tashmë që nga fundi i korikut dhe reziku të përhershëm për javën e arshme për shkak të situatës klimatike. Shumice e zjarëve janë në Sicili dhe Kalabri dhe të të avion zjarëfikës po luftojnë me provincat e regjo Kalabrias, Koshenzas dhe Materas. Ndërko në Kalabri janë shënuar dy viktima, dhjetra familje janë shvendosur dhe një piesë e gjithë zonës së grekan të provincës së Regjo Kalabria është shkatruar totalisht. Viktimat janë Antonino Cilione dhe Halla e ti Margarita Cilione të cilët vdicën të asfiksuar nga tymi në përpjekje për të shpëtuar firmat e tyre me u lishte dhe gështenja. Italia jugore duke se do të përbalet me temperaturat të larta gjatë ditëve në vijim, që pritë të arrinë 20 gradë sensus të djelen, ma më pas edhe në 25 gradë si pas shërbimit meteorologjik. Në veri priten shtrëngata gjatë fundjavës, ditet e fundit u regjistruan përmbytje në rajon, në Lichenin e Qomos dhe në Tirolin jugor, si edhe në vendet të tjera. Sot situata paracitet e qëndrueshme për stuhit të tjera priten në vendet malore që nga shtuna.